Përshëndetje, mirësejrë në të shtatë. Mirësejrë gjitha, mirësejrë gjitha, mirë faleminderit. Qysh kalove? Mirë, mirë, ju, qysh jenja, s'po kalonja. Të mirë, faleminderit, nuk të kemi pa mati edhe në dorën zemër nga ka marrë malli. Po, nështë e ju ka marrë malli, dikën se ka marrë malli, me më pasim ka fa bëllë. E kina punu gjatë kohës e pandemisë dhe ka qenë një bashkëpunim njafti mirë që kemi pasur mes juve dhe për atë arsye ndoshta na ka mbetaj e shia e mire bashkëpunimit. Kjo ka qenë, kjo bashkëpunim i frishëm i dyanshëm, edhe unë kam pasë kënë arsin të punoj jetë me juve, me gjithë gazetarët, që në mënyrë sa ma të letë me përbalu, sidomos pjesën e parë. Ato mujtë e parë, ose jaftë e parë, që pëmë thojnë, me përbalu se e ma vënë është ma letë, dhe me thonë, e jërë zakonshme, a bëhet e zakonshme dhe është ma letë me përbalu, po edhe për mu ka qenë përvoj e jërë zakonshme e re dhe knaqësi e madhe me përnumen, përgjithsi me mediat, me gjitha. Po, gjatë kësaj periudhe sa nuk ju kemi parë në media, më falë, ju keni punuar mjaft shumë, e që do të flasim edhe rreth saj punës të cilën e keni bërë jo, por do të ndalimi tek libri me duar të pasra, një libër të cilën e keni përkthyer, edhe që besoj do t'i motivoj të gjithë ata që do t'a lexojnë këtë libër. Qëfar bëhet fjalë më shumë rreth këti libri? Ky libër është përkthim i Thierry Crozet. Në fakt është një biografi për një mjek tjerë zakonë shumë, Didier Pite, e përmend ju në fillim, për ndryshe miki imi, me cilin jem prej vitit 2000, edhe i cili ka bo revolucion edhe ka pas ndikim tjerë zakonë shumë në ullin e vdekshëmëris se infekcioneve që merën gjatë kujdesit shëndetësor. Në liber, së qarohet, unë e kam përmend disa herë, që sot njerëzimi ma shumë e njetë Didier Pitein, si një person i cili ka refuzu me i fitu 1.7 miliard dolar në vit, si kur ta patenton të produktin e gjelit alkoholik për pastrimin e durve, se sa për faktin se brenda vitit fol futjes së përdorimit gjelit alkoholik si doktrin, fillimisht në gjitha spitalit e Britanisë madhe, e mandejt krejt botës, është ullë në mënyrë drastike shkallë infekcioneve në institucione shëndetësore, sepse duart janë rruga kryesore e përhapje, sa dhe duart e punëtorëve shëndetësor, kështu që një nivel global, deri para 10 viteve, do me thonë, kanë humbën jetën 16 milion pacient që kanë qenë shtrirë në spitale, me futjen e gjelit alkoholik, për dorimit e gjelit alkoholik, për pastrimin e durve, kjo shifër zvoglu për gati 50%. Pra ndër është kjo është rezultati jarë zakonshëm, pioner i kësaj ka qenë Didier Pite. Mirë po, madhështia e ti është që kjo e ka një farë doktrine e cila njëhet si ekonomia e paqës. Ekonomia e paqës nuk kupton që në qofë se diçka është e mirë për njerëzimin, ajo nuk duhet patentohet, që është të menon kjo. Menon jo disa tjerë njerëz si kjo, kështu që kjo ka pas ofertë që ta patentoj produktin e vetë, edhe duke morë parasysh që ka qenë emun botëror në atë kohë, edhe gjithë ekspertët botëror me cilën kemi komuniku, të gjithë kanë qenë një zëri të mendimit se programin matë mirë në botë për kontrol të infekcioneve në spitale, e ka Gjeneva, pikrisht për shkak Didier Pites. Mirë po kjo e ka refuzuat ofertë, edhe në mënyrë, kështu ba me satira, drejtori vetë i spitalit vetë, ka thonë po, këtu të one përnon mjeku ma i shtrejtë në botë, sepse si kur ta kishim patentu, kishim vidu krejt edhe spitali dhe Gjeneva edhe Didier Pite, mirë për këto e kanë zhjithë rrugën tjetër. Kjo është ajo malështia e ti, pjesa tjetër e malështis është, jo vetëm që e ka dhonë faljas, Organizatës Botërore të Shëndetësis, po ka shku vetë në krejt botën me promovu këtë doktrin me krerët botërorë në përgjitha shtetet, sidomos në botën e pashvillume. Edhe nuk ndalët, kjo ende para një vitin, një vetë gjysë ka dalë pension, mirë po vazhdojnë me punu. Unë e librin e kam pas lexuar në anglisht para disa viteve, edhe fillimisht ka qenë vetëm gjuhë kryesore botërore për kthyme. Edhe prej vitit 2000 që e përmenda, na kemi pas kontakt, edhe herën e fundit jemi po pasi u çelën pak pas Covidit në 2022, duket ka qenë në maj, ka qenë forumi global shëndetësor, edhe kjo majtë një ligjërat, edhe shkumbyme dhe përvojat edhe mendimet gjatë Covidit që kemi pas, edhe pse kontakt kemi pas me ta, kemi pas
shkëmbime, që keni punë, jo, çfarë sfida, pe shkafit po infektohet ma shumë punëtor dhe juve në Zhenevë, për shembull. E lojëm të regonte se po, pjesa ma e madhe janë infektuar në pauzat kafës edhe drekës, sepse të pacientit gjithë kanë qenë të veshur, e cila ka qenë edhe të na, ma vonë. Edhe më tregojës që ka dalë botimi dytë i librit, edhe gjatë kohës pandemis, kjo e ka kalu e javën, gjysën e javës në Zhenevë, gjysën tjetër ka kalu në Paris, sepse ka qenë këshiltar kryesori i Macronit për Covid. Po, që edhe parathënja e librit është po, pikrisht nga... Po, edhe më tregojës që Macron e ka shkru një parathënjen, edhe aso kohë ka qenë anglisht, gjermanisht, frangisht, italisht, spanisht, edhe japonisht në doket. Thash po pse a mui më tha Shqip me bo, që kjo rëfim duhet më lezu, jo veç prej punëtorve shëndetësor, po tha, nuk ka kur farë problemi, po tha, ti e di që krejt kjo punë është vullnetare, sepse mjetet e shitjes librit, kjo ka hek dorë për drejtave autoriale, i ka transferu në fondin human, që në gjdo blerjet librit, ato pare me u shpenzu në blerjen e gjelit alkoholik për shtetet në Afrikën subsaharike dhe nazi. Edhe tha, po ashtu dhe përkthimi, gjithashtu është vullnetar. Edhe tha, është fështirë me gjithë. Tha, është nashta ka në një që e përkthen si vullnetar. Po tha, tha, është një ekipër ballë. Edhe aty vendosa me përkthy, tha, unë i kryj këto punë teknike, organizative. Edhe për shkak se kisha obligime të tjera, mur pak më shumë kohë ose unë e përkthim me kumbo profesionale, zakonisht, kryesisht, po kjo mur pak më shumë kohë. Edhe kur e përfundova draftin e parë, e luta mikun tim shkrimtarin Aga Polloni, që t'ja e pëthash një shikim artistik, se unë jam gazetar, se jam shkrimtar profesional, po, mirë po thasë pas ka nevoj me intervenu, edhe komenti ti ishte shumë interesant si redaktor, për ndryshe e ka botu Bart Buksi, komenti ti ishte interesant, tha, sepse e ledzoj mes tjerash, që kjoj për shkakt që saj pune, ka qeni nominuar edhe për çmimin Nobel për poç, në 2012-ën. Tha, Agu, tha, ky Nobelin nuk e kish fitu, po tha, e pas ka fitu gjenetin. Me që të punë që e pas ka po. Kështu që kjo ka qenë ajo rjedha e përkthimit, e kom njoftu, që do t'ja dërgoj këtë javë dy kopje, në gjuhën Shqipe me i pas, edhe dëshira jonë është që të vjenë Kosovë edhe... Ta promovoj. Edhe me promovu, edhe me i vizitu, sepse kjo ka qenë njeri pasionant për pacientin, mirë po, kur ka fillu me këtë punë, atere ka posë qartë që pacientin duhet me lonë, edhe duhet me morë me mjekimin e spitaleve, institucioneve, që kanë nevojë dhe ato për nashta ma shumë zëzë pacienti. Kështu që ka qenë një sfide edhe rukëtim i jarëzakonshëm. Primzus për jetën e ti, për rrugën të cilën e kanë ndjek, edhe për punën, ma dhe ati përshkru në gjithë shka. Po sa patë të vështin, do shta me gjej donator për me u botu këtë libër? Donator, jos. U kryjë edhe i mua vetë, u kryjë edhe jo punë. Ka posë mbështetje edhe prej botusit. Ka posë mbështetje edhe prej botusit, Bart Books. Edhe na i tregun që çmimin që është në Evropë nuk është real për Kosovë, a muj me zbrit, po, mërë që shë sot do një banë e cëmini, veç më bulloni shpenzimet e shtypes, kështu që edhe këtu dhe më thonë, kostoja është për printim, pjesa tjetër, po ashtu shkon për me bleni gel alkoholik, për higjen durve, për shtetet Afrikës subsaharike edhe të... Po kjo ka dhe meritat tjera, sepse një, faktikisht jo është një hap shumë i thjeshtë. Mirë po, nuk është përdorë, edhe kjo është aje që e ka njësë këtë punë, në për institucione shëndetësore, fillimisht në Zvicër, mandej e thashtë që Britania e ka shpërnda për njerë, edhe mandej u shpërnda në kretë botën. Edhe ndikimi ka qenë i jarëzakonshëm. Edhe për shfaqësoj, kjo ka posë edhe mirënjohje tjera, jo monetare, po mirënjohje, për shembull, mbretëresha britanike e ka shpërblyer me titullin komandanti i perandorisë britanike, që është titulli më i lartë bile se Beatlesat që e këshin post urdër, antari e urdërit perandorisë britanike, që i bje nivel i ushtarit, kjo ka qenë komandant në qatë nivel. Mandej i përshkruun edhe rukëtimin e ti në përbut, në përshtetet e përshkruun edhe rastet kur
Të merrohet kur disa shtete të Afrikës e sheh që çmimi që e paguajnë institucionet shëndetësore është më i shtrejtë se në Zvicër e në Gjermani. Për shkak të rrethonave të ndryshme që lidhen me kompani farmaceutike, e po ashtu i krahason edhe me disa gjeste të thjeshta për ndryshimin e qasjes, sepse higjiena e durrëve është metoda më e lirë, më e thjeshtë dhe më e mira. Mandej i përmend edhe rastet, për shembull në Kinën e hershme, mjekët janë pagu vetëm deri në atë kohë sa ka qenë personi që është kujdesu, se pacienti sa kanë qenë të shnosh. Në momentin që janë smum, si kanë pagu mu? Pse? Nuk e ke parandalu smundjen. Kjo është pashtu një qazë shumë interesante, po që e të regon vlerën e madhe që e ka parandalimi, sepse parandalimi gjithmonë ma i mire dhe ma që sa mjekime. Shtu që... Ku mund të gjejnë në librin të gjitha ta që po ka në për librari të Kosovës, është në shqitje, mund, sa i dion e mund edhe online me porosit, në Bard Books. Po. Edhe besoj që do të shijojnë këtë tërgem frimzus për një metode cila e ka ndryshu botën. Faktikisht, si dhe mu e ka ndryshu kujdesin shëndetësor në ratë parë, po në anën tjetër, kjo e ka pas si maherët e tregon, ondra e ti ka qenë që higjienën e durrëve të ashtri edhe në komunitet, ondra e ti. Mirë po atë ondra ka realizu Covid-i, që pa e planifiku, sepse në momente kër e patëm pandemin, patë përhapi masive, dhe më thonë, të higjienës durrëve edhe në komunitet, edhe pse me shumë sfida, me shumë probleme, sepse e dim që çmimet kanë qenë astronomike aso kohë, gjellit alkoolik. Po që si përfundoj pandemia, i largume dhe... Po pandemia përfundojnë, po na e kemi pas prap epidemi, kemi pas gripit tash. Po. Fundme, e masat për andalus janë njëjtat. Higjiena e durrëve, distancë, edhe shmangja e vizitave, për dirë sa je smut, mos me shku me vizitu, as printe tu. Po. As min, mos me shku në shkollë, se infekton dikan tjetër. Edhe kjo është ajo që thesha këtu një herë, nëse e mbron veten, e ke mbrojt njerëzimin, sepse e parandalon për hapen e smundjes. E cila gjithmonë është ma e lirë edhe ma e mirë se sa trajtimi i saj. Gjatë kësaj kohë, sa nuk ju kemi parë në media, përveç librit të cilin e folëm që keni punuar në të, ju keni fituar edhe disa projekte të tjera, të cilat janë në të mirën e vendit tonë. Poj... Mosu bëni modest. Jo, modest, s'po bëna modest, po Kosova, ne jemi të Ministrisë Shëndetësisë. Po. Ministria Shëndetësisë ka aplikuar në një organizatë ndërkombëtare në Kopenhagë, që është International Center, që ashtu quhet, për International Antimicrobial Resistance Solution, qendra për ofrimin e zgjedhjeve të problemeve të fushës rezistencës, me konkurs të hapën, edhe ka fitu Kosova aty, grantin e ka fitu, projekti ka fillu këtë javë, edhe shumë ma e grantit është ma shumë se gjysë milioni, dhe më tonë, 560.000 euro. Edhe ky projekt merret me përdorimin e drejt të antibiotikve në kujdesin parsor. Do të fokusohet kujdesin parsor, ku kemi keq përdorim, të konsideru shumë, edhe synimi i jonës që përmes projektit ta ulim këtë përqindje, ta rrisim vendisimin, me disa aktivitetit një koshme. Për shembull, vitin e kaluar, Ministria ka përgatit një uzus për përdorimin e antibiotikve, dhe më to mjekët e kanë uzusin tavolin. Projekti planifikon të bëjë trenime, me pas mbikëqyrje, me pas kërkime shkencore, me dëshmu që këto intervenimi ja vlenë me izbatu, edhe do të shohim rezultatet përfundimtare, do të shohim mas 3 vjetëve. Mirë po, e mira tjetër e këti projekti që veç ka qenë nismëtar, është se para disa muajve në nëntor, nëse zgaboj, kryetari i kësaj organizate, ishte në Kosovë, dyherë ka qenë fakt, ka nënshkru marrëveshjen e bashkëpunimit me 3 ministrat qeverisë Kosovës, me ministrin e shëndetësisë, të mjedisit edhe të bujqësisë, që sepse rezistenca është fush që i prek edhe bujqësin, edhe mjedisin e shëndetësin, është One Health, që është të quhet e qasja. Edhe këj memorandum është bashkëpunim ma fatgjatë, që do me thonë, ma këti 3 vjetë që ka me vazhdu projekt tjetër, i cili mund tjetë nga mjekësia, mirë për mund tjetë edhe nga bujqësia. Edhe kjo është një gjë shumë e mirë. Një element tjetër në ndërkohë,
si risi, do të toja edhe për mu, ka qenë një program që e ka nis Shoqata Britanike për përdorimin e antibiotikëve, e cila ka filluar me një program të akreditimit global të programeve të përdorimit të antibiotikëve në spitale. Edhe tash kanë aplikuar aty shumë spitale nga bota. Unë jam ftuar në panel aty, edhe ka qenë kënaqësi me punu me ish profesorat me që kanë qenë britanike dhe disa tjerë, edhe tashmë disa spitale Amerikë në Angli, Emiratet e Bashkuara e kanë marrë akreditimin, e në proces janë edhe disa tjera nga Meksika, nga Egjipti edhe nga nuk e di shteti tretë që li ka apliku, po kur të vinë dokumentacionin me shqyrtu. Kjo ka qenë diçka tjetër, e po ashtu edhe me disa konsulenca tjera në fushën antibiotikë dhe në fushën e parandalimit të infekcioneve. Po, të dash me të pyetësha që edhe OBSH ju ka thirrë si konsulent për përdorimin e antibiotikëve. Po me OBSH bashkëpunoj më ti. 20 e kusur vjetë ndoshta. O ne harro me përmen ndoshta që takimi i parë në vitin 2000 ka qenë pikrish në Gjeneve dhe ka qenë pikrish trajnimi për infekcionet spitalore për cilat unë s'kom di dhere atëherë kur gjo. Edhe u dherë si që ati trajnimi ka qenë pikrish didi e pite. Edhe prej atëherit ne kemi, jo veç me ata, po edhe me disa ekspert tjerë të cilët i kam edhe mikë shpia, ta zhvindën, Kosovin, të pari. Kemi vazhdu bashkëpunimin, edhe rrugtimin, fillimisht në kontrolin infekcioneve, mirë më ma vonë, kontrolin infekcioneve dhe rezistencen dhe antibiotikëve, antibiotikë për gjithësia të shkojnë bashkë, sepse këto infekcione shkaktojnë kryesisht nga mikrobet rezistente. Kështu që bashkëpunimi e kemi vazhdu me OBSH-n, i cili edhe Didier Pite është ende konsulent për sigurit pacientit, edhe për higjenë durve, jo bëshës global është. Kështu që kemi bashkëpunim të moti edhe vazhdojmë edhe me projekte edhe me konsulenca ndërkombëtare, po për mu ka qenë diçka e rehme shku në për disa shtete tjera, me i po dhe me mësu për tjene, dhone, jo vetëm ato për me, për unë e këmësu shumë për tjera. Shpesh herë ju shojmë të folë me shumë dashuri për profesionin tuaj, me aqë dashuri flasin edhe shumë kolegë tuaj, qoftë mjek, infermier, në përgjithësi Mantel Bardhët, por që shumë prej tyre po e lënë Kosovën dhe po shkojnë në vendet të tjera, ndoshta për një jetë më të mirë. Qështë e komentoni ndoshta ikjen e Mantel Bardhëve nga vend jonë? Është një nga plagët më të mëdha, për jo vetëm e Mantel Bardhë, mirë po në ikë trurin përgjithësi, ato janë pasuria kombëtare më e madhe që ka Kosova. Dhe më thonë studentat më të mirë, unë po folim për fushën tonë, për mjekësinë, i merë Gjermania, i merë Zvicra, dëgatëshëm pa investu asë një cent në to, ajo është humbje shumë e madhe. Do të me posë parasyshën një njërë nënë, migrimi si dukuri, ajo është evident, edhe me këtë problem balafaqurën dhe shtetet të rajonit, mirë po, mendoj që duhet me mendu, qysh me i stimulu këto njerëz me i nënë në Kosovë. Ka shembuj të ndryshëm, edhe ka arsye të ndryshme pse kërkojnë ikjen, nga njerë jo vetëm për shkak të avancimit profesional, por edhe për shkak të rujtës e dignitetit. Një hap, ndoshta i parë, veç është bo tashmë, para pak kohë, kur janë rritë rroga, dhe më thonë, ka një farë stimulimi, mirë po, ka plët shembuj tjerë të mirë, të cilët mund të afrohen edhe të vendimarësit në Kosovë, që shme i nalë, duke i shkurtu procedurat administrative, duke i amundësu të rive që të punësojnë shumë ma shpejt, duke jo dhonë ndoshta shonësat disa shtete, e këmë po më ka dokë shumë interesant si opcion, e kanë edhe variantin e ofrimit kredive shumë të favorshme për banesa, për mjekëteri ose për mjekët e reja, sepse në fillim profesionit, se cilë e ka barën, një prej barën së është me pas kulë mbi kokë. E në qovë se ato, të zonë, e kishë një kredi për me bleni banes me pagu për 30 vjetë, me një shumë simbolike, ajo është në të këmese jarë zakonshme, që pëso është një fashtyse. Edhe mos haroni se me një rrugë optimale, besoj që kalojnë shumë a mirë se të kuptohet që përëndime ka dhe përvarsin tjetër dhe avancimit profesional, po këtu pashtu duhet me menagju domin, që shumë menagju domin? Në përmes mbajtjes e urave me qëto njërë që i kemi ashtë, Kosova edhe Shqiptaria bërgjësi, kur më tepër njërës të shkollumë, më buët nuk ka pasë. Duhet me izgju institucionet,
edhe mi afru ato njerëz me moj trajnime, sepse ato janë eksperta botnorna për klinikat e tyre, me moj projektet për bashta shkencore, me moj ligjërata, edhe kretë që të procedura mi o shkurtu, procedura administrative, mi a shkurtu me procedur, shkurtu me, hajde moj një avdit trajnim për stafin shëndetësor, hajde moj një avdit ligjërata ose ushtrime për studentat e fakultetit mjekësisë, hajde krijo projekte shkencore në cilat fitojnë krejt, fitojnë edhe Kosovat, përbashta. Projekte tona që i kemi, disa, ato janë bashkëpunimi ndërkombëtare. Po kur e ki dikan jashtë, tonin, se cili për tyre është i gatshëm me i nimu Kosovës, edhe këto mendoj që nuk janë shfrytzu mjaftushëm, edhe potenciali tyre nuk është absorbu mjaftushëm. Do duhet, sepse ato janë vullnetarë të lemruën vetë, vetëm duhet me letësu punën e procedurë, duhet me largu procedurat. Mende janë edhe disa çështje tjera, për shembol, disa norma që tazom nuk i lejojnë mjekët e ri, studentat që posa diplomum që janë ekselencë, janë matë mirë, ndoshta, na i dim ku janë ato, për shembol, si më dhonë sa, i kemi për cilë, edhe në qofë se, për shembol, ndo një institucion, do me nalë më punë, më njëherë, sepse i pasuri është, ka pengesa barjera administrative që nuk e lejojnë, po duhet me largu që ato barjera. Sepse në qofë se ki një student që kelqyshëm, që duhesh me bo autostrad, për 24 orë me gjithë venin, ku po do me thonë, ku po do me shkue? Me lutë, me nalë. Sepse pasunia ma e modhe Kosovës, që to e rinia e keni. E keni po shembuj tjerë të fushave tjera, për shembuj si që është IT-ja, sot. Ka potencial tjerë zakonshëm. Ka tri që fitojnë, punojnë, por kam djalin tem çdo. Mirë po, duhet mi ofru. Po. Duhet mi ofru me kanalizu që me shfrytëzu maksimum çdo. Por brenda punës, a ka vërtet arsye për me ikë? Qysh brenda punës a kës? Për shembull për kushtet e tjera në punë, sepse kushtet e tjera në punë normal që nuk janë aty ka hapësirë për përmirësim, gjithmonë ka hapësirë për përmirësim, edhe jo vetëm kushtet e punës, po dhe sigurin të zonë të punëtorëve shëndetësorë. Duhet me pas parasysh që na shohim çdo ditë sulme ndryshme ndaj mjekëve, ndaj infermierëve, ndaj punëtorëve shëndetësorë në vend punës, ajo është e papranueshme. Po. Edhe duhet me mbrojt me rigorozitet, që kushdo që çon dorë, sepse ajo është institucion, që është polici, që është zjarfiksi, që është mësusi. E kam pas planë të mjë obasht, që që shenin këtë lidhje në mes mjekut dhe pacientin, sepse shpesh herë dëgjojmë rastet të shumë, ta kur rëndoshta do një familjarin, do një pacienti, sulmën në stafin mjekësor, qoftë mjek, infermjerë, dhe që që shenin jo këtë lidhje? Poj, kur ka problemet ndryshme, organizative, sistemike, në sistem, atër reflektimi dhe probleme kemi po gjithë ditë. Ta është një pej pikave shumë të rëndësishme, sot në botë, këtë është siguria e pacientit. Siguria e pacientit edhe infekcionet për cilat ka përnu të njetën, didje e piteje, është pikrish siguria e pacientit. Infekcionet që merët gjatë kujdesit shëndetësorë. Infekcionet tila ka në gjithë spital, ka në spitalit ma modernit botës, por qasë është me e zvuglu shkallën e tyne, sepse duke e zvuglu shkallën e tyre në qofësin minimum e zvuglën, ti ke shpëtu jetë. Përveç se ke shpëtu jetë, ti ke kursy miliona budget, të cilat në nëshme i përdorë dikon tjetër. Ky proces, unë mendoj që kërkon rishikime sistemit, sepse në qofësin sistemi ka problemet vazhdushme, edhe ligjet edhe uzimet administrative, nëse ka probleme, nuk janë as Bibël, as Kur'an, më zmin rrëtë. Mirë për duhet mi adaptu për të mirën e pacientit dhe të qytetarit. Shumë shpesh, valë, shumë shpesh. Pacienti nuk onë qendrë, që është duhet me qenë. Kryesori duhet me qenë pacienti. Kryesori duhet me qenë qytetari Kosovës, me mbrojt qytetari në Kosovës. Jo, me mbrojt interesat e tjetërkuj, për shemull, sepse ka influenza, ka ndikimin nga gjitha onë, po kryefjale duhet me qenë pacienti. Krye qendrë është e kujdesit shëndetësor, pacientin qendrë, duke fillur prej kujdesit parsor, e derin spital. Mirë po kjo është rrugë gjatë me shumë sfida, të cilat i kemi po, janë përmenë shpesher, kanë vazhdu, duke fillu prej qëtëne që janë ma aktualet, sigurimet edhe informimi shëndetësor, që 25 vetë janë. Që 25 vetë janë. Shqitja në dibiotekve parë e cetë, që 25 vetë është, nuk është sot, asdje.
Mirë po, këtu duhet një koordinim me bashkëpunim i të gjithve, i gjithë aktorëve, në mënyrë që ta përmirësojmë. Mirë po, përmirësimi shkon hapasapi, s'mund është të miksuj 4-5 shkallë se unë është më lëndu aty. Kështu që për rrethona tona, mendoj që duhet punohet në koordinim me gjithë aktorët, në zgjedhjen e opcioneve të cilat janë më të përshtatshme. Jo në përsëritjen e atyre që nuk funksionojnë, nëse diçka s'funksionon. Apo respektohet mjeku, qysh e ka pas një respekt më parë? Kur për para? Para... Pandemia, para pak. para disa viteve, ndoshta. Nuk respektohet tash, kështu që pandemia e ka kthy pak. Sfida që i kanë përjetu punëtorë shëndetësorë në kompërmend shpesh, disa shtetet zhvilluara të botës, leje që kanë bërë programe të rehabilitimit psikologjik të mjekëve edhe infermierve, edhe gjithë punëtorëve shëndetësorë, edhe t'juve gazetarëve, edhe keni nevojë për retrite, për qësi... Po. Mirë po, ato kanë programe për familjarët e tyre. Për këto, po se po, po edhe për familjarët, sepse në Covid kanë vujt edhe familjarët e tyre. Disa për këtyne pasojave kanë bëjt aty, janë shtresu. Janë shtresu, ato. Ato reflektohen në stresin, në smundje tjera, në shqetsime, në smundje kardiovaskulare, në diabete, faturën kemi paguë. Po. Mirë po, unë mendoj që duhet të ofrohet siguri, të ofrohet mirëqenje, edhe të kthehet besimi, që mandi të kthehet po ashtu edhe niveli i cilësisë. Sot më kryesore cilësia e shërbimeve shëndetësore. Duhet të pasë cilësi. Shërbimi shëndetësor që ofrohet edhe në shekullin 21 duhet me ditë që papare s'ka kërgjot, dikush ka me pagu qatë intervenim ose qatë pjesë, duhet me mbulu dikush. Mirë po, a i mbulim shkon duke nda një pjesë të bugjetit, gjithanshëm, në gjithka, për një pacienti cili sot e nesër ka nevoj me shku dikon. Edhe i mbulon, ka rezerva, për shemull, edhe i mbulon shtetja to. S'ka nevoj se cili njerë që ka nevoj me dalë me lypë. Na jopëmi, këj popullë gjithmonë në konë humanitorat tërë, kur s'ka pasë, shpirëtën e ka dhonë, mirë po, edhe shembuj ka pëllatë, shembuj të mirë ka pëllatë. Po. Dohet mi marë, mi adaptu rëthonave tona, edhe me esë përpore. Zoti Roaka, faleminderit shumë për këtë intervjistë, është gjithmonë gënaqësi kur realizoj intervjistë me juve, edhe që përshikuesit më u tregu kur e thrasin në intervjistë ndonjëherë, thotë kur ka diçka të re vi, sepse nuk ka dëshirë parsye me ardhmë në intervista. Kështu që faleminderit shumë, na kishte marrë malli me realizoj intervjistë me juve dhe më u pa në media. Faleminderit Sizona për ftesën, ishte gënaqësi. Faleminderit shumë.